Insidery.com. Babash, ky Fidani tha kallzoj tha gjitha dem tha që unë me anglisht tha nuk jam tha fort fort mirë. Pse? Që çfarë rëndësi, thuj, anglishtën thuj ka të mësu. Po, i thash unë thash, a e dim pak a shumë, tha, pa e di, tha, kështu si elementore, tha, nuk je skes, tha, po, tha, qysh e lypin, ata, tha, nuk e di. Thash, e mësën, tha, ani, tha, të paktën, tha, veç kallzoj, tha, gjitha dem, tha, që të një mos me bo, mos mi, apo den, tha, mos mi thonë dikush, valla, jes pe di ka nena knena. Hajde, ti Insidery.com. të si derte. I kallzova, u bo, tha, Hajde. hajde. Insidery.com. Ja, çka do të? A, që kemi babe? Kurgjë. He, babash, Ha, e, më thirrë ky Fidani, djali i Demës, bre. Insidery.com. po? E tha, kanë dhe kanë sot, tha, punojnë të alak ata, tha, për më shku, tha, shfëll, thash, me ngallnime, tha, shko me to, thash, se jam në shkollë. Le të shkon në Ministritë e Integrimit të Lura dhe A me lidh Vlorën, a? po, Okej, në rregull, babash. Insidery.com. Adem Grabusi le të thotë. O, babash. Ha. Ha. Insidery.com. A, babi. A, fole? Fola, delem për, a bëhet vonë për mas një jave? Jo, s'e kom problemi, po foli me Fidanin, pra, pi kallzoj. E fol me Fidon se u, ka, u thëmë prap pramëri. Aha. Në po Ani. këtu, e, me sa të përzeti për me le të jetë në kontakt. A për ndryshme muj me qullë në akun tjetër, po aty ka ma mirë. Ane, ane, u bo. Hajde, vish pi tregoj, pra, atin. Hajde, lem. U bo, Ha. hajde. Insidery.com. Babash? Po? E, a u kthy Vlora? Ha? Vlora a u kthy? Po, A po fol me ta pra tregoj që le të më presë atje? hajde më pak më vonë. Insidery.com. Më shkosta jo me lyp zavendësin, apo? Mës, mës i dalë për bani. U bo, ha, ha. Insidery.com. Posha. Si je? Gjallë, po jetë. Qa ka tri? Keq, Qa po ban? vallaj, shtë vetë i ligu për momentin gazeta. Qa ka, qa ka ndodhë? Keq, Insidery.com. tanë, krejt mirë, në kontrolë kemi. Po a qa jo me rëndësi. Edhe pse po na po na çet pa i herë prapë të Shujse. Qa ka ndaj qanë? Trupi, aty thëm ngallimit në arbete ti për një djalë, një shoktina për Insidery.com. për vendas të emin, për praktikant. Po mërë qysh jo? Qa? A të ngon me të me orë tash, kur je ti lirë që të ngon desh? Unë e qëtash jam zyre, me të kalzu drejtën, jam të dalë. Po edhe, kom, a duhet sot gjithësysh? Se nuk duhet të... E, se nga, unë e kam me shku, jo, unë e nesër kam me shku në Amerikë, në mëngjes. Insidery.com. E a bon kur të kthejna pi Amerikës, sot një javë. Po mënoj, jo po bash sot një javë. Vin këtu, se tash nesër kom me shku, s'ka kush merret me ta. Edhe kjo shefja e kabinetit tem. Po, po. A bon që ashtu? Po, Mu po i herë Insidery.com. po, bon, mu po. Bon, hajde, Kemi se dojmë që të... hajde, Dojmë të të hajde, pa me ragë, dhe qysh. Me këta dostat mirë i kom punë, të mirë edhe me këta të ICO-së, me këta tjerë. E, super, Po, loq. disa, veç vetëm kom pa mesë, disa kom pa marrë i natë çdo gjë. A, lese, kuku. Po, ti, o, Insidery.com. a, nga, Adem, dhe sa të kena Jakupin, ko të ki? Ane, se a, po të sabotojnë, Po, ai ma qiti, ai ma qiti atë. Mi po e ti shpjegoj të ku hajde, hajde. ti të sene. Hajde, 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 hajde. Hajde, qa.